O përfol këtë gjasë si shumë kove të fundi, që ardi sa ashtë të zonë, ardi sa ashtë të zonë. E kom njëtin komoditet, që shë kom pasë të baba, njëtë kom edhe të burre. Raportet i kom super, super të mira. Si me vjerën, si me vjerën, si me kunatën, si me kunatrit. Me kreti kom të i për mirë. Ndodhë ma qëta jo mu, po normal që unë kom që pa shumë ja qita taj. Êshtë ndë supportu se të mija matë ndoja. Qështë është ardi sa ka shpia? Ka shpia? Po. Se e dina që e martune. Po. Pak të në në kom kuftu pak me vënis, po e di që e nëmëse. Po, nuk di, nuk ka në farë dalimi kështët. Unë menoj, e kom njëtin komoditet, që shë kom pas të baba, njëtë kom edhe të burre. Nuk ka që e vrejna i dalim shumë të madhë. Qështë je kështo? A dhe në që shka një dite jote, ata shprej që jetan bashkë me burën, se me vjeri, a jetan a... Jo, jemi ofër, po njëtoj me burën. Kur gjo, Alore ka punën para dite, une para dite në mundona me shrytzu për vete, kam ato ushtrimet e mija, kam takimet e mija me njerës të mi, edhe mrojme e zakonesh mundohemi mu mbledh, si unë, si Alore, kemi qef mu mbledh me njerës, ose me shëqni, ose me familje, ose qka budion, i kemi shumë ofër edhe janëm për dy qëmërin të ama. Qështë ki raportet me vjehërin? Shumë. Se shumë ju kam ju interesu njerëzve. Qështë ki pa ardi ka raportet me vjehërin edhe me vjehërin? Raportet i kam super, super të mira. Si me vjehërin, si me vjehërin, si me kunatën, si me kunatrit. Me kreti kam të i për mirë. Dyqysh, kur je në lidhe shumë gatë, mu ata njerëz i konsideroj familja jame edhe normal që kemi shumë dashni, kemi shumë respekt mës vete edhe nuk ka pëse mës me shku mirë, aj raport. A dja qëtë kafën të vjerës, ata qëtë aja ty? A ndonë aja me ta qëtë aja ty? Jo, zakonesht, se di, e kemi këshu për shambull mëngjes, se kur të kemi ko me pi kafën e mëngjesit bashk, ndodhë ma qëtë ajo mu, po normal që unë kam që pa shumë ja qëtë asaj. Qësh është aja me ty kështu? Saj përket punë, se të shetë të nkohën të regullune, të nkohën televizion, që shidokës? Ka shumë qef edhe është ndër supportu se të mija matë ndoja. Shumë ma bon gojlem për gjithë shka ashtët. Kër vjen puna, me bu mi thonë për shumë, së dhe kom një intervjist, ajo kom e bu që mas, mu, onë e mu duk mas mirin bot. Mere veshë qëta, përvej qëta, për të përgjen që kjo, do me thonë, munohet për gjithë shka është shumë e mirë. Dhe me tona e kështë uru, neve qikav që e në halja për martu me pas një vjerë si tonë. Ju uroj krejt njerëzve, krejt dhe. Ku e shë ardisa vetën për 50? Ose 50, pëse se i ka 5, kështu hajtë një të armë të afërt. Një të armë të afërt. E shë vetën prapë në televizion, nëse ju me këtë format që jam tash me një format tjetër, po... Pjesë e televizion e gjithë qysh, saj përket kështët pjesës teme personale, isho Allah me najfmi, që bu di. O përfol këtë gjasë si shumë kove të fundi, që ardi sa ashtë të zonë, ardi sa ashtë të zonë, ashtë përqojnë barkë, kërku njerë që shku mëllet me pas. Jo, nuk ka halona e asë lojme. Dhe më thonë halja, për të në edhe najdet në shtyjë. Jemi... A i të pas presion, se tash, si të martosh, atë gjithë të sa nuk të prejnë. Jo. Thjesht nuk ka qenë ajo momenti i duhur, edhe po presim edhe pak. Edhe pak.